cili i lidhjes demokratike të Kosovës hodhi ujë karşi juve? Po, Lidhja Demokratike e Kosovës ka, ka thirrur një seancë të jashtëzakonshme për arsimin, e cila seancë ka qenë në paraport të matë në muajnë qërshor për të raportuar për gjendin arsim, ushtruan argumentet dhe kunder argumentet dhe biseduam si shqiet edhe nga video incidrimet në mënyrën më të mirë të mundshme, deri sa një nga asamblejistët e LTK-s u qua dhe në vend që të hedhë argumente hudhe ujë drejt nesh. Si pas juve, nuk pati as një argument që u prezentua prej tyre. Nuk qëndrojnë argumentet apo pretendimet e tyre që keni bërë punësime pa konkurs? Ato unë i argumentova dhe i tregova qartë që çdo procedurë konkursit është zhvilluar konform ligjeve dhe udhëzimeve administrative në fuqi. Ata nuk e patën as një argument të vetëm për të argumentuar dhe një rast të saktuar që ka ndodhur një gjë e tillë. Kështu që unë i ofrova argumentet qartë. Ne jemi komunë që shpallëm konkurset, komisioni është i përbërë prej tre antarëve, shpesh herë edhe nga jashtë, Drejtoria Komunale Arsimit dhe përfillin gjitha rregullat dhe normat që janë në fuqi. Po, zoti Vetau, si e pat këtë mënyrë të protestës, të reagimit në këtë rast të asamblistit të LDK-s, marë parasysh se veprime të njëjta ka bërë edhe subjekti zil i takoni. Pra, lëvizjeve të vendosje e ka përdorur her pas here si shenjë proteste, pra, sëpërkatjen me ujë siç ndodhi në rastin konkret. Po, Lëvizja vetë vendosje ka paraqit kësi raste kur ka pas kauza të mëdha që kanë senu integritetin e shtetit dhe formave tjera, mirë po kjo nuk pat par rreziku pare atu në Asamble Komunale, është hera e parë në kuvendin komunal të Pudujeve pas 20 viteve që hedh ujë dikush, ka qenë një kulturë e mirë në kuvendin komunal, mirë po është e qartë që ka një natë politike kundër meje personalisht. Unë para 2 viteve kam qenë antari kryesisë e LDK-s në Pudujev, kam qenë njeriu më i votuar në atë subjekt, edhe i kum dhënë sugjerimet edhe argumentet e mia se ka duhet të orientohet ai subjekt. E kam zgjedhë atë një rrugë tjetër, unë e kam zgjedhë rrugën e lëvizjes vetëvendosje dhe pas 2 viteve përpjekje kemi arritë të marrim pushtetin dhe të veprojmë punë të mira çfarë jemi duke vepruar në drejtëritë e arsimit. Përndryshe në atë periudhë kohore kur kam kaluar unë, shumë prej tyre e kanë pasur një punë të mirë, ndërkohë më vonë kanë filluar më po që mund pas sikur kundërshtar politik. Zoti Fetau, e quajtë si veprim i pakulturuar. E konsideroni të tillë edhe në kohën kur është bërë nga lëvizjeve të vendosje apo sepse ka shumë shpesh raste pra kur mirën paralele të ndryshme, sepse ajo ka qenë situatë tjetër, kjo është tjetër, megjithatë edhe këta kanë një kauzë në rastin konkret. Po, mirë është kauzë, unë e thash shumë e qartë. Kauza ka qenë për integritetin territorial të Kosovës në atë periudhë kohore, edhe ne ato ishme duke debatuar për gjendje në arsim. Kjo është dallimi. Zoti Fetau, juve konsideroni që ka arsye tjera për te i këtyre që fa reprezentoj në Lidhjen Demokratike të Kosovës që usollën atë mënyrë me juve, që dikur keni qenë pjesë e LDK-s dhe e përmendë që ata zëllën rrugë tjetër, derisa ju ju bashkuat e vizis vetëvendosje. Që fa rrugëve si pas jush kanë marë në Lidhjen Demokratike të Kosovës, ndryshe për juve që jeni tash pjesë e vizis vetëvendosje? Në fakt, tregën vetë fakti që ky asamblejist është ta një skundi i zgjedhur si antarë kryesie i LDK-s, me atë kulturë caktuar, të regon që farë gjendje është LDK-ja. Pra që i kam te kalua dhe prognozat e mija, së nuk kam pamenduar që një 10 vite i duhet të spaku LDK-s për të reformuar dhe për del me kësi veprime që dhe 20 vite të tëra i duhen për të reformuar si subjekt për të dhonë alternativë qartë për qytetarët e saj. Zoti Fetau, mos ndoshta, më fal vullnet, mos morën shembull prej nivelit qendror, se u tha edhe vullneti, në të kaluarën deputet lëvizjes vetëvendosje, qoftë nivelin qendror por edhe lokal, kanë bërë veprime të tilla, ndoshta edhe më të rënda. Ndoshta u morën shembull nivelin qendror, pikërisht çfarë ka ndodhur. E dim shumë mirë në kuvendin e Kosovës në kaluarën. Ne si komune Pudujevës, ti qytetar, si asamblejës që kemi garuar, kemi lyp vot tek qytetarët për të ofru argumente, jo për të hedh ujë, po flasë për komunë Pudujevës. Dallimi mes veprimeve të asaj kohe dhe veprimeve të kuvendit komunal është shumë i madhë. Për arsye se si që thash më parë, atëherë ka qenë një kauzë e cila e ka rreziku shtetin, integritetin e shtetit. Sot në asamblen komunale ne nuk rrezikuashmi nga askujt, nga askush. Jeshmi duke debatuar
për gjendje në arsim, për cilat shiet qartë, që unë në video incizim shiet në Asamblejë Komunale, ku mund qartë argumentet e mija, se qka është bërë në arsim edhe shqecimet që i patën ata. Zotri Fetau... Dhe pa mundësi për me ofru argumente, shikoni mirë videon, ai as që e kërkon fjallën, e merë ujin edhe hedhë kundër meje. Po, me gjithat, gjithçka derivon pas një debati në kuvendin komunal. I njëti ka shkruar në një reagim të ti në rrjetin social Facebook, pra që ka kërkuar falje për të vazhduar seanca. E pranoni këtë kërkim falje, apo parashenit mirë një masa konkrete, ndoshta edhe denoncim dhe ti? Po, drejten më të thonë, pas përfundimit të asoj seance, në kullëm me asamblisë të vëvedosjes, Po, zotë Fetau, se e kuptojmë. Po, mund vazhdoni. Derisa të tregullohemi me zotin Fetau, është goxha i kërkum në këtë periudhë. Zotë Fetau, po më dëgjoni? Me siguri ka telefonata, zotin Fetau, pse ishim në fakt në një pyetjet interesante për parë mënyrën se si do reagonte zotin Fetau kërshi gjithë kësaj situate, pra me qenë se situatat të njëta janë përsëritur disa herë edhe në kuvendin e Kosovës, por ka pasur në disa raste edhe denoncime konkrete nga oponentët politik në kuvendin e Kosovës. Si duke tani kemi... Në është rikthyer prap lidhja me zotin Fetau. Zoti Fetau, po më dëgjoni? Po. Po. Vëllai, ju pyeti në lidhje me kërkim faljen që bëri. Po ai ka bërë një kërkim. Nuk është të thënë, më duket se nuk është të thënë të marrim këtë përgjigje. Po, zoti Fetau, vazhdojnë të lutem. I njëjti person që ka kërku falje u afru prapë në vendin gjyshme duke ngrënë ushqim, edhe tha keni ujë ende për t'ju hedhë. Kështu që tregon ajo kultura e tij se çfarë kërkim falje ka bërë. Pra nuk e pranoni këtë kërkim falje? Po ne normal që nuk është edhe për të pranuar ajo kërkim falje e atij lloji të caktuar, për arsye se ne nuk ishmi prezent aty kur e kum kërkim falje, ai nuk e dha, kështu që na kemi edhe seanca të tjera, ulmi bisedojmë, shohim format se si të veprojmë tutje, mirë po është e rëndësishme mi dhonë qytetarëve një kulturë të mirë për çka jemi zgjedhur të asamblesë dhe ne si drejtor e jo të ofrojmë asë shembuj që nuk kanë duhet në asamblinë komunale që 20 vite. Po, dhe tjetra që tha zoti Ramani në reagimin e ti, tha që justifikimi për 3 pika ujë, nuk e di nëse ishin më shumë pika ujë apo jo, se dhe në pajme nuk është shihet që tjetë shishja e mbushur me plot ujë gjithësi, a i thot që justifikimi për 3 pika ujë, po ikim nga seanca, nuk pin ujë. Thot zoti Ramani, asamblisti i Lidhjes Demokratike të Kosovës në Podujev, dhe thot që kjo është vetëm një pretekst për të ikur nga përgjegjësia. Zoti Ramani dhe ju si gazetarë dhe gjithë qytetarët, për fatë mirë, kanë familje, kanë prind, kanë fëmijë. Unë jam babi 5 fëmijëve, edhe keni parasysh që si ndjehen ata kur e shohin një veprim të tillë. Kështu që nuk ka lidhje, a janë 3 pika ujë, a 4, a 5 pika ujë, po është veprim i papranueshëm që duhet të dënohet nga çdo kush, edhe të ulen qartë dhe të ofrojnë argumente për çka janë zgjedhur prej qytetarëve. Zoti Fetau, kryen fund, nëse do ta denonconi, mbetëm borxh, do jeni ndjeri kanosur? Jo, në asnjë mënyrë, bile prej ti, asë që ndjemi kanosur asnjëherë, kam punë shumë të mira për të bërë, për herë të parë, buxhetin arsim është rritur dukshëm, edhe kemi punë shumë të mëshme për të bërë, se sa më merë me llojin e ti. Mirë, zonja Avdiu, të faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejt për drejt dhe gjitha shqarimet që dhatë për ne. Faleminderit shumë, zoti Fetau.